gjithë vjeçar, Alberta. E kemi të fundur, e kemi asetet? Asetet. Ideja është këtu që nuk ka një strategji të mirëfillt që duhet të vijë nga lart në lidhje me turizmin, sepse bizneset në vetvete, të gjitha bizneset, duke parë sigurisht edhe shtimin e numrit turistëve vit pas viti, po përpiqen shumë për ta zgjatur sezonin, sepse përpara jo më larg se 5 vjetësh përpara pandemisë, përpara 10 vjetësh, nuk konsiderohej që sezoni të hapi në maj dhe të mbyllej në tetor siç po ndodh tani. Flasim për pjesën e plazhit, po jo vetëm plazhit, edhe zonat malore ku përfshihet Valbona, Thethi që tani po marrin kanë një gjallërim shumë të madh, po një hov zhvillimi. Domethënë, më përpara nuk konsiderohej që sezoni ishte 5 muaj, 6 muaj. Dhe kjo po bëhet vetëm nga investimi dhe këmbgulja e bizneseve për ta zgjatur sezonin. Por vetëm kjo nuk mjafton. E para duhet një strategji, sepse juve thatë që pse nuk ka resorte. Nuk ka resorte, tani kanë filluar të ndërtohen resortet e para në Shqipëri, sepse më përpara ndërtimi ka qenë një amulli e madhe, se cili bënte 2 dhoma, 10 dhoma, 5 dhoma, pa kriter, në të gjitha kuptimet e ndërtimit pa kriter, dhe nuk ka pasi strategji për t'i thënë ati, të gjose nuk do bësh ti 2 dhoma, ti 5 dhoma, ti 10 dhoma, po në të gjithë këta hapsiren, ne do bëjmë 100 dhoma në një hotel të madhë, që të përfajsoj këtë fshatë të vogël, për shumë si që mund tjetë Vunoj, Jala, Lukova, Buneci, sepse ka pa fund zona. Unë dëgjoj gjithmonë që përmendet se Dërmiu se Ksamili, Ksamilin e dëgjoj më shumë se çdo gjë, është shumë i bukur, absolutisht, po jugu ka pa fund vënde për të zhvilluar, si që Shëngjini, si që Shërëra e Hedhur, që janë zona jeshtë zakonisht shumë të bukura, sidomos për pjesën e resorteve. Por nuk ka pas një strategji për të zhvilluar këtë loj turizmi. Jemi në fazën që po bëhen përpjeket e para, po ndërtojnë resortet e para, por ashtu si që Roma nuk ndërtua në një ditë, edhe kjo do kohën e vetë, për të zhvilluar edhe për të marë atë ato lloj zhvillimi siç e kanë vendet e tjera, siç e përmendi Zaku, siç e ka Mali i Zi, Budva, që është një vend tjetër zakonisht i vogël, dhe është për të marrë shembull për mënyrën se si bën turizëm, ashtu siç e ka Turqia me Antalian, edhe gjithë zonat e tjera ku shkon e gjithë bota. Shpresojmë që edhe ne jemi në rrugë të mbarë. Resorte, flasim për hotele të mëdha. Duhet kemi parasysh edhe se përket shërbimit, se ndërkohë flasim për resortet ku mund të akomodohemi, por a jemi vërtet ne të kualifikuar se përket shërbimit, për të sjellë një shërbim siç duhet për turistët? Neve nuk jemi gati për turizëm elitar. Shqipëria nuk është akoma gati që ti të kesh një standard klientele që ti të mbi mesataren. Për këtë neve nuk jemi gati. Dhe kur them ne, jo vetëm jugu, po as Tirana mendoj që nuk është akoma gati për turizmin elitar. Shqipëria... Ka përpjekje të vogla, por ende ne nuk mund, ne nuk duhet ta thërrasim kaq shpejt atë turistin elitar, sepse mund të na kthehet në bumerang, sepse do vi, ne nuk do t'i ofrojmë dot atë që ai lloj turisti meriton. Kështu që për këtë pjesë nuk kemi akoma gati, sepse nuk kemi stafe të kualifikuar, e para nuk kemi stafe në përgjithësi. Domethënë, pastaj nuk kemi stafe të kualifikuara. Sepse që ti të kesh një staf të kualifikuar, ai duhet të ne nuk kemi një strategji për shkollat profesionale të turizmit, kur ne si biznese shkojmë në shkollat profesionale për të marrë stafe, stafet këtë... mësojnë në punë, nuk mësojnë në shkollë, sepse sidomos shkolla shtetërore për shembull nuk kanë asnjë lloj vendi ku ato të bëjnë praktikën e tyre, se që ai të bëhet guzhonier, që ai të bëhet recepcionist, që ai të bëhet menaxher i mirë etj etj, duhet shkolla të ketë asetet ku ai të ushtrohet për këtë gjë, që shkollat nuk i kanë. Ka disa përpjekje nga institucione private, të cilat po zhvillojnë këtë lloj shkollimi, por jemi në hapat e para. Kështu që për turizmin elitar ne nuk jemi gati akoma. Të fokusohemi, të fokusohemi ke kjo pjesë që kemi, të them dy llave për këtë turizmin elitar, se po mundohen të flasin shumë. E rëndësishme, turizmi elitar është shumë i rëndësishëm për botën dhe për Evropën, se sigurojnë, dhe më thënë, konsumojnë vetëm 2% të kapaciteteve akomoduse, dhe sigurojnë 22-36% të gjithë të ardhurave. Kështu që synimi është aty, pa lëm pas dore turizmin tjetër. Po problemi është se Shqipëria është paket. Dhe më thënë, ti mund të bësh një hotel elitar, po ti do zbresësh nga aeroporti,
Dhe duhet që brenda 40 minutash maksimumit kesh arritur në aeroport. Ti do kalosh kalvar pa fund, blokime rrugësh, plera nga gjithë anët, dhe këtu mbaroi udhëq paketa elitare. Ne kemi hotel elitar, po nuk kemi qytet elitar. Nuk kemi. Mund ta themi kështu? Unë mendoj që jo, duhet destinacion elitar. Domethënë, turizmi elitar bëhet në një destinacion elitar. Se ka dhe Afrika, që ai e ka bërë këtë destinacionin elitar, e ka ndarë nga zona tjetër, dhe po marrë shumë Kubën, që është vend socialist. Ka një zonë 20 kilometra, që është Varadera, aty janë të gjithë 10 çenet më të mira të botës, duke fillu që nga Hilton, Sheraton, gjithë. Ata zhvillojnë biznesin si kapitalizm. Je një soj. Nuk ka ndryshim për ty se je në Hiltonin e qatemun të Amerikës, apo je në Hiltonin e Kubës. Ama aty hysin blok. Dhe më thonë, nuk punon do të me lekët e tyre, do të thyesh lekët, do t'japi një si punë e valutës si ka qenë kote në verit, shërbimin aty e ke sikur je në vëndet elitare, ama e ka ndarë këtë zonë dhe e ka zhvilluar si elitare. Aty nuk mund të kesh plera, nuk mund të kesh njerës si darin të t'lypin. Dhe më thonë, kjo është shkenca e kësaj punë. Për Afrikën, Zanzibari, Cape Towni, kanë bërë zonat të caktuara për këtë lloj turizmi. Ne nuk kemi gati në të gjithë gamën çfarë ka turizmi elitar, kështu që.